kam prishur një betim dhe doja që të dija se tre ditët e agjërimit duhet jenë pa tjetër radhazi, pra njëra mas tjetërës, apo mund tjenë dhe të ndara. Kur thyhet betimi, në ratë parë muslimani nuk duhet atë thyhet betimin, sepse betimi nënkupton një loj besatimi mes njëriut dhe Zotit, ose një loj sigurie që njëriut jep dikuit, si të besojnë ty, atër ti fut emrin e Zotit si garant, duke u betua, thu, për Zotit, për Zotin. Dhe në momentin që unë të gjithë që ti betohesh në Zot, atëherë, për hirtë Zotit dhe për shkak të emrit Zotit që u fut në mes, unë jam i sigur dhe i qetë, se u përmend Allahu si garant mes meje dhe teje. Kështë që muslimani nuk duhet atë thuj betimin. Vetëm nëse, quarja në fund e këti betimi përbën problem. Fetarisht, ose përbën problem nga ana shëndetësore. Për shembull, dikush tha, vallahi, nuk kam për të shku për vizitë tek daja. Ky është problem fetarisht, ti je betu, po ky betim nuk lejohet që të shkojë në vend, sepse duhet ta vizitosh dajën, sepse ke obligim. Ruajtjen e lidhjeve farefisnore. Në këtë rast thyhet betimi dhe bëhet shpagimi dhe kompensimi i betimit. I betuar për shembull se unë nuk do të pi vaj fare zezë, për shembull. Dhe kur u vizitove, tha doktori, duhet ta pish vajin e fare zezë. Dhe ti thu, po, për shkak të shëndetit. A lejohet që kur nuk ka probleme fetare dhe ka probleme të tjera të thyhet betimi, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, unë ndonjëherë betohem për diçka dhe shoh se diçka tjetër është më mirë me bosë sa betimi që unë bëra. Atëherë unë kompensoj dhe shpaguaj betimin tim dhe bëj atë që është më e mira. Ta përsëris, unë ndonjëherë betohem për diçka dhe shoh se diçka tjetër është më mirë se sa ajo që unë jam betuar. Atëherë unë e shpaguaj dhe kompensoj betimin dhe bëj atë që është më e mira. Pra i lejohet besimtarit që nëse shes ai betim nuk është i dobishëm, e prish, e bën atë gjë për shembull dhe e shpaguan dhe e kompenson betimin. Si shpaguhet dhe kompensohet besimi, është ajeti kuranor, ku Zoti Xhelaluhu thot, i ta'amu asharët i mesakine min au sati ma të të imun ahlikum, au kisvetuhum, au tahriru rakabe. Femen lem jegjit, fesijamu thelathet i ejam. Të vishen 10 të varfër, ose të ushqehen, si që ushqehen i vetë, mesatarisht pra, ose të lironi një sklav, një robë. E nëse nuk keni mundësi njërë nga këto treja, ose të parën, ose të dytën, ose të tretën, atëherë agjërohet 3 ditë. Pra nuk shkohet e agjërimi 3 ditëshit, në qëse një ju ka mundësi të bëjë njërë nga gjërat e më përpashme. Agjërimi 3 ditëve bëhet 3 ditë, po nuk është kushti të jenë njëra mbas tjetës, radhazi. E rëndësishme është që si numër të bëhen 3 ditë. E rëndësishme është që si numër të bëhen 3 ditë. Dhe nuk është kusht që këto 3 ditë të jenë njëra mbas tjetërës.